vit tek ju me ndjenjë më të thellë të mirënjohjes, të përulem para jush, mençurisë tuaj, guximit tuaj, dinjitetit tuaj. Ju jeni shembulli i guximit të njeriut për të ndarë nga e keqja, i mençurisë së njeriut për t'i dhënë atë që meriton të keqen, për të mbrojtur vlerat në kushte jashtëzakonisht të vështira, të një diskriminimi ekstrem, të një propagande mashtruese që barazohet me atë të viteve të zeza të regjimit komunist, përsëri drita e të vërtetës ju priu ju për ndëshkuar me votën tuaj këtë të keqe të madhe që ka pushtuar vendin. Votuat në zgjedhje lokale dhe të përgjithshme kandidatët e opozitës shqiptare, kandidatët e Partisë Demokratike. Pikrisht për këtë arsye, unë zgjodha mirëditën për të çelur siparin me foltorën e dytë, e cila duhet të them këtu se është foltorja e jetës time. Është foltorja e jetës time, është foltorja për demokracinë, për familjen, për Shqipërinë. Në qoftë se me foltorën e parë ne sbashku, dhe se harroj kur pritjen tuaj unë, ne shpëtuam Partinë Demokratike, po bëj gjithçka që Shqipëria t'ishte pa opozit, ose më sakt me kallp opozit. Po bëjmë gjithçka që opozita t'ishte stoli e një armiku të egër të kombit shqiptar, e një armiku të egër të familjes shqiptare, e një armiku të egër të qenjes shqiptare, i cili quhet Edi Rama. Po miq, në histori nuk ka një pushtues mizor, nuk ka një diktator, nuk ka një regjim që të ketë zhbërë shqiptarët, kombin, në 10 vite sa Edi Rama. Mbylli për moment sytë dhe kujtoni fshatrat e bukurat Mirditës, zonat e saj, ku janë njerëzit, ku janë nxënësit, ku janë fëmijët. Duhet o njështë, duhet, normal. Pra, po si kjo është e gjithë Shqipëria, lere, nuk ka gjë, ju lutëm, mos e ashtu. Jo, mos e nga s'poni, jo, mos e duhet i s'prish, nuk prish punë, gjithmonë duhet i. Pra, jo, s'ka gjë. Pra, në 10 vite jemi xhbër
jemi gjbër sa kur në eksistencën tonë. Sot, ne kemi atë shtes populate që kishim kur ishim gjithsej 700.000 vetë, 100 vite më parë. Sot, Mirdita dhe Shqipëria ka linëshmërinë më të ulët në botë për shkak të migracionit. Nga viti 2018, vdekjet të i kalojnë ndjeshëm lindjet. Çdo vit, me këtë ritm, ne paksohemi për të mbetur 400-500.000 vetë në vitin 2050. Ne ecim drejt shfarosjes sonë nga ky regjim, si kur në njëherë tjetër. Por unë jam këtu, do të them, Enver Hoxha, për shkak të burrisë qendresës heroizmit, antikomunist mirditorve, pushkatoi, ekzekutoi, burgosi, qindra dhe mijëra mirditor. Por ama, diskriminim absolut që i ka bërë Edi Rama Mirdis dhe Veriut në tërësi, nuk ja ka bërë kushkur. Më gjoni miq, do të them vetëm një gjë. Para 5 ditësh po shija një emision. Gazetarët tregonin me dokumenta se si kryetari i bashkisë Tepelens, famozi Termet Peçi, motra dhe dhëndri i tij kishin përfituar 60 milion euro tendera. Ju garantoj se të gjitha bashkitë e Veriut marrë së bashku në 4 vite nuk kanë marrë 60 milion investime nga qeveria. Një diskriminim, një lënje e Veriut i cili në prodhim në përgjithshëm jep qindra milion euro, kurse në shpërndarje shifri vet e ndaloi kohën. Pa investime në Mirdit, pa investime në Shkodër, pa investime në Kuks, në Tropoj, në Peshkopi. 14 vjetë vazhdoj rrugë e Arbrit, dhe sa gjithsej 27 kilometra, 32 kilometra ishin të përfunduara.